Ne po themi këtë gjë. Ju thatë për ndërkombëtarët. Ka pas një deklaratë të ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ambasadë e Britanisë së Madhe, ambasadë e delegacionit të BES, që thotë që në momentin që doli raporti ose BE Odirit, që i zhbënte praktikisht gjethet, thotë që ne presim që komisioni dhe parlamenti ta adresojë këto. Keni parë ju apo publiku që të ketë në një adresim apo në mbledhje? Se kishit pritshmëri ju që sera dhe raporti ose BE Odirit kishte këtë impakt reflektimi? Ne kemi jo pritshmëri, unë po them faktin. Fakti që ambasadat kanë reaguar pasi doli raporti që duhet të ketë komisioni reformës zgjedhore të ketë të gjë. Jo si kjo, asnjëherë nuk është thënë që ka pasur tentativa dhe blerje vote. Çka pas zgjedhjet nuk janë quajtur ndonjë. Po edhe në 96 nuk është bërë rezultati. Nëse doni bëu çoj diku tjetër, edhe në 96 nuk i ish bërë zgjedhjet, po i ish bën nga pikpamja tjetër. Zgjedhjet janë të bërë që do t'i kapim rast pastrasi se i bëre të gjitha gjë. Kjo është e para, e dyta, janë komisionet hetimore. A pati një reagim të ambasadës së Shteteve të Bashkuara për çështjen e Tim se zotri? Pati. Po, pati. A ka një shqetësim publik që po rrjedhin gjithë dhënat personale, edhe tuajat, pagat, të dhënat e targave, të dhënat të bankave, të gjithëra? A duhet ta hetojmë këtë? Problemi zoti Saljani për mua, për mendimin tim, modest është këtu. Që ju keni ngritur një artilleri të rënd kundër një gjëje që është ta zëm, do me thënë, jo miz, po yni me si elefantit të dyqani qelqyrinave. Qëfar do t'ishte madhore, zoti Sule? Do ishte madhore eksistenca e demokracisë, sepse këta... Kjo, a janë të lidhura drejt për drejt me eksistencën dhe funksionimin demokratikë? Se do një të uthejmë... Do t'i marrë në ato, e di pëse nuk i thashë unë Sandri pati të drejt kur i thashë që ajo është e mirëqeni, tha? Kur është e mirëqeni e drejta për ngritë? Po t'i mirëqen edhe nga ka dhunuar, atë e mbëroj debatë. Ju ka dhunuar pa qëndër në pasi emisionat. Pa tjetër, jo, ka emision. Po thoni që do t'i marrin ato që ka kërkuar. Këtu fillon. Së dhe ju thoni që do t'i marrin ato që kanë kërkuar nga majorancën? Do t'i marrin pjesërisht një herë, as diskutojmë. Pjesërisht vini di tjetër diskutojmë. Ervini e di, po nuk ja lejon kostumi i politikanit ta thotë që ambasada amerikane ka negociuar që ato komisione, disa nga ato komisione, të merren dhe do merren. Me qenë se pas ka negociuar, pse s'po ndodh që shohim normalitet në institucion? Apo duhet pak kohë për të dramatizuar situatën? Në vendet me autokraci, unë të marrë ty këto gjërat e tua që ke padrejtësisht dhe pastaj ti negocion që të marrësh gjysmat. Ato që të takojnë, gjysmat nga ato që të takojnë. Jo, ty takojnë e gjitha, këtu është e bukur.